E Republikës e Kosovës, Vjosa Osmani, e shoqëruar edhe nga Ministrja e Jashtme dhe e Diasporës Donika Gërvalla Zhvars dhe delegacioni nga Kosova për disa ditë qëndroi dhe vizitoi New Yorkun. Megjithëse Kosova nuk është anëtare e Kombeve të Bashkuara, delegacioni nga Kosova në margjinat e sezionit të 76 të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara në New York zhvilloi një sër takimesh me delegacione nga disa shtete pjesëmarrëse, president, kryeministra dhe ministra të jashtëm. Ndërkaq që në Universitetin Kolombia, presidentja Vjosa Osmani Sadriu mbajti një ligjërat dhe diskutim. Presidentja Osmani dhe zëvendës kryeministja Gërvalla në ditën e përmbylljes së saj të kësaj vizite, disa ditore, po ashtu në mjediset e konsullatës së përgjithshme të Republikës së Kosovës në New York, zhvilloi një takim edhe me mërgatën shqiptare në Amerikë, si dhe me figura politike që kanë mbështetur rrugën e Kosovës për pavarësi dhe shtetëndërtim. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, më parë se të takohet me diasporën e New York, u takua edhe me mikun e madh të shqiptarëve ish kongresistin Elliot Engel, një takim ku mori pjesë edhe veprimtari i njohur Harry Bayraktari. Që kulmoi në takimet e saj në New York, ishte pikërisht takimi në zyrën e tij në Manhattan me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, duke falendëruar atë për gjithçka ka bërë ai për popullin e Kosovës. Kosova do të vlerësojë veprën për vlerat e demokracisë amerikane duke kultivuar miqësinë me Shtetet e Bashkuara. Ju keni lartësuar vlerat e demokracisë amerikane, ne do të vlerësojmë veprën tuaj, duke qenë aleat në përpjekjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për paqe në botë e kudo, tha Osmani. Të komunitetit, veprimtar, gazetar dhe student shqiptar në universitetet amerikane, biznesmen e përfaqësues të organizatave jo qeveritare shqiptare në New York. Në mesin e pjesëmarrësve ishte edhe Vehbi Bajrami, autori i librit voluminos Shqiptarët e Amerikës, botuesi i gazetës shqiptaro-amerikane Illiria në New York, së bashku me bashkëshorten Gena Morina Bajrami. Në këtë rast, ai i dhuroi një kopje të librit Shqiptarët e Amerikës me autografe presidentes Osmani dhe ministres Gërvalla Zhvars. Ardhen presidentes e Kosovës dhe shefes së diplomacisë kosovare, konsuli i përgjithshëm në New York, ambasadori i Tunizit Sukaj, pasi falenderoi presidentin dhe ministrin e jashtëm për gjetjen e rastit të takohet me komunitetin, si një vlerësim dhe respekt për kontributin e madh të shqiptarëve të Amerikës për Kosovën dhe çështjen shqiptare, tha se në punësi për të ftuar në këtë takim më shumë marrëdhëtar, shkak edhe hapësira ordonancat anti-Covid, besoj se nuk ka mënyrë më të mirë për të takuar me ju në këtë vizitë, nga se kjo vizitë ka konsideruar edhe me sesionin e 76 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Keni qenë edhe mbeteni shpirti edhe zemra e shtetit tonë, ata që e kanë mbajtur gjallë shtetin tonë jo vetëm në kohët më të vështira, por që e dëshmuat sërish edhe në kohë pandemie, që nuk na lat vetë dhe nuk po flas këtu vetëm për aspektin ekonomik, por për çdo mbështetje prej asaj morale e deri tek të tjerat që i keni dhënë familjeve tuaja, por mbi të gjitha shtetit tuaj që nuk e harruat kurrë. Edhe pse është dashur që t'ia ktheni shpinën pragut të shtëpisë për arsye të shumta të represionit dhe vështirësive në të cilat secili prej jush e prej nesh kemi kalu, ju në fakt një copë të dheu të keni marrë çdo kush me vete në zemrën tuaj dhe besoj nuk ka mërgat më të jashtëzakonshme e më të mirë për vendin e vetë se sa ajo që ne e kemi edhe këtu në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vendet të tjera. Dua t'ju siguroj që për institucionet e reja që kanë dalë nga vota e qytetarëve, përfshirë edhe nga vota masive mërgatës sonë, është prioritet mbi prioritetet që potenciali jashtëzakonshëm që ofron mërgata jonë mos të shndrohet vetëm thjesht në remitenca, që është ndihmë ndaj familjeve, nganjëherë edhe investim në prona, por të jetë një investim në shtetin, nga i cili përfitojnë të dyja palët. Prandaj tashmë kemi filluar me një sër masash të cilat i eliminojnë të gjitha ato probleme byrokratike, nganjëherë dhe ligjore që kanë ekzistuar, që kanë parandaluar mërgatën tonë, të cilët janë shumë të suksesshëm edhe këtu, edhe në vendet të tjera të investojnë në vendin e tyre. Edhe pse shumë herë ata nuk është që kanë kërkuar profit, por kanë dashur thjesht që investimi i tyre të jetë i sigurt. Pra sigurimi i investimeve, mbrojtja këtyre investimeve, eliminimi i barierave,
dhe dhënia përparësive në përmjet ligjit për investime strategjike I cili duhet të ndryshojë për bizneset e diasporës janë vetëm disa nga masat sa I përket kësaj fushë që duhet të ndërmerren dhe do të ndërmerren e janë në proces. Sa I përket arsimit shqip, besoj e dini shumë prej jush kemi diskutuar që sa vite që duhet të ketë angazhim shumë fish më të madh dhe ligji për diasporën I cili ka qenë në procedurë e I cili përsëri duhet të procedohet të parashë angazhimin e drejt për drejt të shtetit, jo vetëm në aspektin politik, por edhe në aspektin e investimit që shkollat shqipe të mirëmbahen nga shteti I Republikës së Kosovës, sepse ju të gjithë ose shumica dërmuese keni lindur në Kosovë ose në Shqipëri ose në vendet përreth dhe gjeneratat e dyta e të treta duhet sigurohemi që e mbajnë lidhjen e njëjtë me mëdheun e tyre, se po pak më feministë. Se jemi mësu vetëm me ardheun, me mëdheun e tyre. Më mëdhej quhet toka. Prandaj këto dhe qendrat kulturore që po ashtu më në fund do të krijohet baza ligjore në mënyrë që ato të funksionojnë e të jenë shumë aktive, e shumë çka tjetër që ne mund të bëjmë por as nuk I ofrohet përshtatshmëri asaj që ju e keni bërë për vendin tuaj. Prandaj, për mos ta zgjatur shumë vetëm një falënderim nga thellësia e zemrës që kur nuk na keni lënë vetëm. Mua më kujtohet që nga vitet e 90-ta, pastaj edhe para pavarësisë, ne vërtet se kemi pas këtë konsullat, nuk e kemi pas ambasadën, po ju keni qenë shumë fish më shumë. Mos u hidhroni ju dy, po nga momenti kur kemi arrit në aeroport e deri te secili takim, së cila derë na është hapur shkaku juaj. Prandaj shteti sot ekziston edhe për shkak të kontributit të jashtëzakonshëm, që është vërtet vështirë ta përshkruajmë cili do prej nesh me fjalë. Edhe një herë faleminderit sonte për prezencën, por mbi të gjitha falenderim nga thellësia e zemrës për çfarë keni bërë për vite me radhë e çfarë shpresoj do të vazhdoni të bëni sepse Kosova akoma ka nevojë për ndihmën, për përkrahjen dhe për secilin prej jush, për shfri për gjeneratat e reja që tash e tutje do të vazhdojnë t'ja zbardhin fytyrën vendit të tyre edhe pse jetojnë këtu në SBA. Faleminderit shumë. Diasporës zonja Donika Gërvallar Zhvarc dhe ajo e nisi fjalën e saj duke shprehur një minjoje të thellë për shkak të babait të saj, me lidhje të hershme me shqiptarët e Amerikës. Me shumë prej jush njifem nga ajo kohë, tha zonja Gërvallar Zhvarc, pikërisht kur Kosova ka pasur shtetin e saj, nuk ka pasur shtetin e saj, nuk ishte çliruar dhe e lirë në kohë para luftës dhe pas luftës. Ajo përkrahje të cilën kemi ndihmuar ne të sigurohet ka kulmuar në një akt. Me teja ajo vazhdoi se bashku jemi përpjekur gjithmonë të krijojmë një bazë mbi të cilat të sigurojmë një përkrahje të vendeve të ndryshme për Kosovën. Ajo përkrahje që ne mundem për të siguruar ka kulmuar me një akt të pabesueshëm në vitin 1999, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-ja bombarduan caqet ushtarake të Serbisë dhe se bashku me UÇK-n liruan Kosovën dhe mbrojtën popullin shqiptar nga gjenocidi. Gjithatë kontribut kolektiv të komunitetit shqiptar në përgjithësi në Amerikë. Si pjesë e juaja, pra si pjesë e mërgatës shqiptare prej më shumë se 30 vjetë, si nënë që fëmijët e saj ka rritur jashtë Kosovës, dhe tani si ministre për punë të jashtme, por edhe për diasporë, mendoj që së bashku mjaft shpejt dhe mjaft mirë do të mund të identifikojmë nevojat, por edhe potencialin që qëndron në bashkëpunimin e ngushtë mes institucioneve të Kosovës, ekonominë në Kosovë, arsimin në Kosovë dhe mërgatën e saj. Unë jam shumë e bindur që nëse institucionet mbeten të hapura për të dëgjuar idetë tuaja, për të dëgjuar mendimet tuaja, por edhe për të dëgjuar kritikat tuaja, një bashkëpunim nuk do të mungojë dhe ajo që do të fitojë nga gjithë këtë bashkëpunim nuk do të jenë individët, por do të jetë Kosova. Prandaj unë vetëm mund të siguroj që në kohën e këtij mandati 4 vjeçar që kemi si institucione të reja, si qeveri e re e Republikës Kosovës, Mërgata ka përpiruar një rol vendimtar në të gjithë politikën që bëhet në Kosovë. Nuk dua të them që duhet ta humbisni durimin për shkak se 6 muajt e parë ndoshta më shumë jemi detyruar të merremi me punët tona brenda institucionit derisa të identifikojmë nevojat, të identifikojmë mangësitë.
Shumë shpejt, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës do të drejtohet në mënyrë të veçantë, veç e veç, por edhe në mënyrë kolektive, për të kërkuar idetë tuaja, kontributin tuaj, për të bërë një identifikim të potencialit që kemi në diasporë, me qëllim që më pas, kur të fillojmë me projektet konkrete, secili prej jush të gjej veten të përfshirë dhe ta gjej veten të respektuar në kuadër të këtyre projekteve. Unë ju falenderoj shumë për kohën që keni marrë, për të ardhur për të na takuar, për të biseduar të gjithë së bashku. Së bashku me presidenten kemi pasur gjatë këtyre ditëve, po më duket se nuk kemi që një muaj këtu, po kemi vetëm dita e 4, e 3, e 3. Po. Kemi pak ditë që kemi ardhur, kemi pasur një sër takimesh me përfaqësues të ndryshëm të shteteve dhe jemi munduar brenda mundësive tona që përkrahjet ekzistuese për Kosovën ta forcojmë, por edhe të sigurojmë përkrahje aty ku nganjëherë lufton me mullin të erës ose nganjëherë duket sikur është e pamundur. Prandaj ju falenderoj për kohën tuaj edhe një herë edhe gëzojmë bisedave të përbashkëta. Ana tyre të pranishmit gjatë bisedave miqësore shkëmbyen përshëndetje e falënderime, si dhe debatuan për shumë çështje të tjera me presidenten e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani Sadriu dhe ministren e jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla Shuarc. Ata u interesuan më shumë të dinë për rreth situatës së krijuar në veritë e Kosovës, pikat kufitare me Serbinë, dialogun Prishtinë-Beograd, idenë e treshës Vučić-Rama-Zaev për ta shtuqytrin Open Balkan, si dhe folën për lobingun për më shumë njohje dhe u interesuan se cilat janë prioritetet e qeverisë, ndërsa kërkuan edhe më shumë bashkëpunim me institucionet kosovare me diasporën. Të pranishmit në emër të shqiptarëve të Amerikës kërkuan që këto takime të jenë në funksion të përpjekjes për fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, rritjen e mirëqenies së popullit të Kosovës, luftimin e korrupsionit, lehtësimin e rregullave dhe kushteve për investime për diasporën. Përgjigja adekuate provokimeve të fundit dhe kërcënimeve të shovinistëve dhe shtetit kriminal serb, pjesëmarrja e barabartë dhe e drejtë në dialog, pacënimin e sovranitetit dhe integritetit të shtetit, rëndësia e bashkëpunimit me Shqipërinë dhe forcat politike kudo në trojet tona, bashkërenditja e veprimeve shtetërore me shtetin amerikan, mikun më të mirë të kombit shqiptar. Rëndësia e forcimit të aktivitetit lobist në Washington, vlerat dhe meritat e pamohshme në këtë fushë të Ligës Shqiptaro-Amerikane me në krye kongresistin Joseph Dioguardi. Në New York, me presidenten e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu, e shoqëruar nga ministrja e jashtme Donika Gërvalla Shuarc dhe delegacionin e tyre për televizionin e shqiptarëve të Amerikës Alt TV USA, Bekir Sina.